Baba është jashtë loje Mori Lumi, djali kryeministrit flet për herë të parë për thirrjet Rama ik. Pas derbi Tirana Partizani, djali kryeministrit Edi Rama Gregu, Greg Rama, ka treguar për një emision televiziv tre arsyet pse është tifoz me skuadrën e Tiranës dhe pse xhaxhaji Tiolsi është drejtori i përgjithshëm i Partizanit. E para, Tirana është persekutuar 50 vjet nga Ministria e Mbrojtjes dhe e Brendshme. E dyta, Tirana është identitet dhe nuk është ideologji dhe meqense xhaja im ka zgjedhur ideologjin, unë do të mbaj identitetin, se baba është jashtë loje, nga që Dinamon e mori Lumi dhe qesh. Dhe e treta, edhe pse jam me Tiranën, është se më pëlqejnë lojtarët e huaj të veshur me fanellën bardhë blu. I pyetur se çfarë mendimi ka për ata që thërasin Rama ik, Gregu shprehur se jetojmë në demokraci dhe se të gjithë kanë të drejtë të shprehin mendimin e tyre. Nuk më vjen mirë, por duhet ta pranojmë që jemi në demokraci. Këtë ja them edhe vetes edhe shokëve të mi, mendimi është i lirë, ka thënë Gregu.